sendet personale të shkrimtares dhe disidentes antikomuniste Musineko Kalarit do të ekspozohen në shtëpinë e paraardhësve të saj në Gjirokastër, e cila është kthyer në memorialin Muza Ime. E afërmja e shkrimtares Bibika Kokalari, pohojse muzeut i shtohen 5 valixhe të mëdha me objekte personale të Musines, duke përfshirë koleksione artikujsh, fotografi, dorëshkrime dhe materiale etnografike. Dyta afërmit e saj, Bibika dhe Platon Kokalari, i kishin marrë këto sende 41 vite më parë për t'i ruajtur dhe ekspozuar në Gjirokastër. Këto janë të gjitha korespondenca dhe këto unë i gjeta kur kam vajtur që ajo kishte ndruar jetë. Ne vajtëm në korrik që i muarëm këto. Se asa i ngeli mendja, në çdo letër që na dërgonte, thoshte ejni të merrni ato që u kam thënë. Se thoshte që duaj që çdo gjë të mbetet në duar tuaja. Kur mi ka dhënë këto, që i kishte bërë gati, është ullur në atë minderin e saj prej drase, po një këshu, bëri. Mua më duk si kur ajo tani ishte shumë e sëmur. Tha, qërë ke halë mësine, tani u letova, tha, se i lash në duar të sigurta. 2 vjet më parë Bibika Kokalari i dhuroi Arkivit të Shtetit 3112 dorëshkrime të disidentes Musineko Kokalari. Musineko Kokalari është një shkrimtare e shquar, vueti për 40 vite në burgjet dhe internimet e regjimit komunist.